Ish-banorja e Big Brother VIP 4, Loredana Brati feston sot ditëlindjen. Lori ka publikuar disa nga foto nga festimet e saj të ditëlindjes. Në fotot e publikuara shihet Lori e cila iu fryn qirinjve, ndërsa në tortë ka një mbishkrim shumë i bukur, që simbolizon një prej batutave të saj më të famshme, por e modifikuar pak. Ngelëm me të ëmbla. Ngelëm me makarona. Unë dua tortë, shkruhet mbi tortën e ditëlindjes. Lori ka treguar se moderatori i Big Brother VIP, Ledion Liço e ka surprizuar me një buqetë me lule. Lori gëzuar ditëlindjen. Qofsh gjithmonë e qeshur, pozitive dhe paç ngahera energjinë tënde magnetizuese me këdo që të rrethon e në çdo projekt tëndin. Je një hyll me h, shkruan Ledioni në pusullën ngjitur buqetës me lule. Ndërkohë që Loredana shkruan krahas postimit, Je një në një miliard, duke iu referuar Ledionit.